të jetë hapur nga kolegë të saj, pra që të gjithë dinamika e ngjarjes ka të bëjë me ambientin e punës ku ajo punonte dhe ndoshta mund të jenë punonjës të kësaj kompanie, të kësaj kompanie fasone që mund ta kenë hapur këtë profil falso. Megjithatë nga ana tjetër, përpara se ta arrestohej, bashkëshorti ngriti dyshimet se adresa ishte hapur nga kushërira e viktimës sot. Kështu që ka ende shumë pikë pyetje, ka ende shumë paqartësi dhe në fakt një hetim që duhet kishte nisur në dhjetor të 2022-shit, ende edhe sot nuk është bërë, nuk ka gjetur zgjidhje. Kanë qenë në fakt dëshmitë e fëmijëve që sot janë pranë familjarëve të së ndjerës, që kanë zbardhur disi ngjarjen me deklaratën e tyre se nëna e tyre ishte vazhdimisht prej e dhunës psikologjike, por nuk kanë konfirmuar asnjëherë që të ketë pasur dhunë fizike, të paktën nga ato që më kanë bërë të ditur burime nga policia e Durrësit. Në dëshminë që fëmijët kanë dhënë pranë psikologut përpara grupit hetimor, ata kanë theksuar se kanë dëgjuar babain të ta kërcënoj me thikë dhe t'i thotë se do ta vras, megjithatë nuk kanë qenë dëshmitar të ndonjë dhunë fizike të ndodhur ndërmjet tyre. Sikundër mund ta shihni në pamje të drejtë për drejta, kjo është një zonë që lidh sukthin me pjesë të tjera periferike të Vadardhe, sepse unë jam pozicionuar në Vadardh sot. Nuk ka shumë lëvizje sot, edhe të gjithë ata që lëvizin e kanë kyçur gojën, nuk preferojnë të japin ndoshta detaje edhe jashtë qoftë edhe jashtë kamerave për të na treguar atë se çfarë fshinjë të din për marrëdhënien e dy bashkëshortëve, nëse kanë qenë ndonjëherë të njohur për konflikte midis tyre, nëse kanë dëgjuar ndonjëherë të kenë konflikte apo gjithçka tjetër që mund të ndihmojë në zbardhjen e mëtejshëm të gjithë kësaj ngjarje dhe të zbulimin e rrethanave të saj. Megjithatë, policia i ka tashmë disa informacione dhe mjafton që të di dhe të doj të punoj për këtë çështje, për ta zbardhur dhe për të kuptuar më tepër se cili është shkaku fillimisht që e shtyri drejt vetvrasjes, nëse është vetvrar apo jo 41 vjeçarja, dhe më pas bën një përpara përgjegjësisë të autorit.